Rikthea në reshtet të borës në veri dhe juglindje të vendit. Në Dibër, si pasoj e reshjeve të rëna gjatë natës në disa njësi të thella, trashësia të borës shkoi deri në 30 cm. Disa fshatra të Lurës, Kalasë Dodës, Selisht, Zaldardh, si dhe Trebisht janë të bllokuara. Në këto zona, mjetet lëvizin me zinxhir dhe me shumë vështirësi. Rruga nacionale Peshkopi Qaf Bualli kalohet pa probleme. Në juglindje, kompanitë e mirëmbajtjes kanë qenë në teren për të mbajtur të hapura rrugët duke shpërndar krip në akset problematike. Por prefekti i qarkut të Korçës, Doris Spirollari, bëri të ditur se ka probleme me energjinë elektrike në disa njësi administrative në zonat e thella malore.